Do të analizojmë rezultatin e këtyre zgjedhjeve, megjithëse do të pritet dhe balotazhi 8 majit për të përcaktuar se kush do të jetë presidenti i ri i Republikës së Maqedonisë së Veriut. Unë do të kem në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente gazetarin Aser Pajaziti. Zoti Pajaziti, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Zoti Pajaziti, një rezultat deri diku i pritshëm, pasi dhe sondazhet fituese nxirrnin kandidatin e VMRO DPMNE-s dhe që do të ishte në një garë të fortë me presidentin aktual, kandidatin e LSDM-s. Duket si një përsëritje le të themi e 2019-s, por janë ndryshuar deri diku fituesit. Po, shikoj, ishte një rezultat i pritshëm. Po, një rezultat i pritshëm për VMRO DPMNE, ndërsa për LSDM-n, për Zodin Pendarovski ishte një fiasko total, pasi që nuk pritej një diferencë aqe thellë në këto zgjedhje. Pra, ishte pak a shumë, do të them, një fitore shumë bindëse e VMRO-s, e cila tani më ka fuqizuar edhe më shumë këtë subjekt politik në prag të zgjedhjeve parlamentare. Unë duhet të ndalemi pak këtu, të ky subjekt politik,